Ekziston akoma mundësia që votimet e 30 qershorit të refuzohen edhe de jure si të palishme. Këtë mund ta bëjnë gjykatat në të gjithë Shqipërinë sipas Partisë Demokratike. Të mos japin mandatet duke vërtetuar pavlefshmërinë e 30 qershorit, ose të pezullojnë gjykimet për shkak se çështja nuk mund të zgjidhet përpara se gjykata kushtetuese të vendosë për dekretet e Presidentit të Republikës. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike sqaron se sipas ligjeve të vendit, që një kryebashkiak të marrë detyrën, mandati i tij duhet të vërtetohet nga gjykata, nëse është marrë në përputhje me kushtetutën, nëse është fituar apo jo në zgjedhjet e organizuara në mbështetje të dekretit të presidentit. Prandaj, thirrja e opozitës i drejtohet gjyqtarëve. Nëse gjyqtarët do tregojnë integritet, do t'i binden ligjit dhe nuk do t'i nënshtrohen kërcënimeve me veting apo me mjetet të tjera mafioze të përdora më parë nga Edi Rama, vendimi i tyre është shumë i thjeshtë, të respektojnë kompetencën kushtetuese të Presidentit të Republikës për të shpallur datën e zgjedhjeve vendore në Shqipëri. Demokratët thonë se nuk do të lejojnë të merret nga Kryeministri Edi Rama edhe halka e fundit e pushtetit në vend, qeverisja vendore. Ne nuk kemi për ta lejuar kurrë që kjo të ndodhë, por mënyra për ta ndalur me sa më pak kosto për vendin është që gjyqtarët t'i binden ligjit dhe të bëjnë drejtësi përmes ligjit. Për opozitën e bashkuar, sako që gjykata kushtetuese nuk është shprehur, dekretet e Presidentit të Republikës janë në fuqi dhe të detyrueshme për zbatim. Kushdo që pohon të kundërtën deklaron gazmend bardhi, nxit anarkinë, vetgjyqësinë dhe anormalitetin.